Çka je tu bo moj kaq herët? Po jo be nonë, u çova pak herët e thash që ta marr bile ta fshi. Po po bebi, po qyre çfarë fryme ftofte. E bre nonë çfarë fryme. Hajde bojna pak llaf qëtu si nonë e bi. Qe qe, veç ta kryj, qëta edhe bi. Ani, ani, hajde që ka e me se ftofësh e të në. Çka të bojnë? Qe nonë, qe. Zoti të rujt bebi. Pe baj qëtu gati tani mo. Po, ani se e fshin boll, hajde me nonën, hajde. O, lumja nëna që të ka, oj bi. A ke pushu oj nonë? Po, nëna, po, mirë. Ti a kishe pushu, a po, kishe... Po, moj nënë, U, shyqyr, shyqyr që të ka, moj bi. Allahi mos e lashtë kërkan pa evlad. As mu mos më lashtë pa ty, oj nënë. Amin, amin. Shyqyr që të kam. Po pse me dalë aq herët pa më kallzu hiç e Po jo moj nënë se një borën e të fshi, po. e borën e kum, e kum fshi gjithë. E ke ditë se ke ditë ai, dikush me fshi. Po, po, më me dalë me të nimu edhe unë me ty. Po jo moj nënë si ke bo ti do vjet, te me dalë. Po, me të pa hallku me thonë, që që ka fshi qika borën e u dalë vetë, a? Jo, me qika jeme, vëlla bash për kundrazim të në utë lumja kjo me qikën e vetë. Je nënja si ke bo ti do vjet, ka kush fshin qëtash për ty. Ishalla, ishalla, ja jep Zoti këtë mene e punon një radit një. Po moj nonë se t'kena nga ty, s'kena ka me dalë na. E, nona kur e konë kot ju, ja, va, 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 s'kum dit më nalë. E, e di oj nonë. Kum pas qef me më pa dikush tu punu e tu vytën. Jo me thënë ku ku po m'vjen marre po më sheh filonja e filonja. Po duhet me pas zemër me punu me pas diçka. Edhe unë oj nonë krejt ty të pasna nga pra. E qashtu çika jeme ishalla kurrë nuk ju hup Zoti. Ishalla oj nonë. Po moj çika jeme që po thush ani kum dalë e kum fshi. Po na del edhe Hasimi ai bi, a jena më në shpi. Se na unë një ditë një ditë ajo na këtë sene kurrë s'i kena kqyr. Edhe plus unë jam pak ma e re se ajo, forcë pak ma shumë se ajo. Po, po, valla ato unë me bi bile s'po dojnë me dalë me nip që je dikun bile. Bre nonë mos thuj ashtu. E, jalla po më dhimesh, super ajo që pe run çikën e vet edhe unë po du me rujtën pak. Ku me di çka kon tu bo ajo, a nxonë naj bukë a naj sen, a me punë shpisë mrena. Po, bukë që tash si t'hi unë do na mi bo, ti a di, me ren e kena me. Po, no, po, po, s'bën me kqyrë bash ashtu. Jo, jo, nuk bën, po ka një herë po duke edhe me bo. Se edhe unë ty të kom rritën, e jo veç aja qikën e vete me majtë nër krah. Hajt rri, kishe po ban diçka mrena rri në dalin këtu për jashtë. Hajde nonë se ku me di çka janë tu bo dhe ato. Na punt jashtë ato punt mrena na qështu do të m'i kry. Jo jo me kon t'rëndsishme qashtu duhet po ani dy qikat me dal në oborr me i pa dikush thujn u sa mirë po punojkan po shkojkan mirë si motra me kon e jo ti përjashta fryma ftoft a pe shohsh qysh ka ra dushki e qysh o bo po më dhimesh se jo për tjetër. Jo bre nonë jo se unë jam e re T'i kisha pas do vjete, kishe thonë, me të dhimë. Kur t'i po ban vjet, kur t'i ban vjet nuk je këtu pari, oj bi. Ha, hajt ti, hajt. Atëherë unë zorë me të po hajrë. Po, a? Po, vëlla, po. Ani si shoqët edhe jo shkoni. A ke m'u mërzit kur të shkoj? Pak, po, po Pak, jo. a? Pak. Shyqyr që të kam për derë të huj. A me met në shpi, a? Ja, me jo. met në shpi s'bën hiç. Allahi mos t'lashtë me met qika në shpi, oj bi. Se ka një zor aja me nejtën. Qysh e ka shkru Zoti, nënë? Po, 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 qysh thot i lumi Zot, kofshëm falë tina, s'kim shka me bo. Mëse jeni për derë të huj, shyqyr që jeni, po, pak po më brengos që ato po rrinë mrena na jashtë. Oh, non, paça met me qëtë, me qëtë gajle. Hajt, hajt. Të vinë fjalët e mia në men, po vonë janë vonë, kalon. Oj, non, s'bën me, s'bën me menu edhe shumë. Se sot ku ke çu pak diçka... Po jo, vallahi shumë mirë u çova. Po kur të pash ty, diqysh në zemër më preki, qysh ftoftë e ke dalë herët. Po jo, moj nana, si jam kon, pale sa të lodhën me të prek në zemër ty ashtu. Po dhe po evladi po dhimke shumë. Veç unë e di qysh po të dhimke evladi. Tek tiri të kum gjetë ty se përpara s'e kum ditë, edhe unë kum thonë hajt se kurgjo nuk është evladi, po tash po të dhimka. Qashtu është e nanë, po për qisi dhimta s'bën, s'bën mi çu ment. Jo, Se me jo. fshi, duna me fshi gjithë. Ja, marifeti i grues është, i femnës është, fshisa, magjja, lamja, shpërlamja, atë ndash me konë, me marifet e me punë, se si të bosh gadavicë s'kqyr kërkush. Qashtu është. E? Shyqyr që ta ka dhënë Zoti këtë mene me punu e mos mu nal hiq. Po, po, apet po më dhimë është. Pse i nëmë po të dhimë në këtë që? Pse një të kam. Për që ata? Me pas pas edhe një tjetër, ani. S'u kisha dhimta. Ma, ma ka pak. e kisha do dhimtën barabar me tjetrën. Ja, në një se s'bën kështu. E jo. Jo, jo, s'kishka me bo. A mos po don me hi mrena? Mos ja keni s'mu ftof? Jo, nëna, jo, jo, mirë, jo, mirë, që tu po rrina edhe pak e të na ti qosh e fshina pet, e mbledh qatë bërllok mos ja ke nisën. Ta kry, mos e kom nis. Po, po, a ki fshinsën e grebujën? Po, më në po, kreti kam, mos tanin të be. Qashtu, qashtu, jo, jo. Jo, nëna, po rri që tu edhe po të këqyri. Jo, më në mos po don me hi mrena, sa pisha edhe pak ftoft. Jo, qika eme, jo, po du me të këqyrë tyje. Se po më duket shumë gatë që s'kum po pi promit. Vallaj në më duket jetu mërdhi pak. Jo, më bi, jo. Ti vetë po thu frym. Po frym për ty, oj bi, se unë e ullë se këtë jam Pa e si e ullë, si quta, i kur të mërdhihesh, mërdhihesh. E, ja, ja. E me mu ftof tani çka bëj unë? Me mu ftof nona. Qa kena me ba, da si gjithë shoqet. Nona të ftofën e hecin e duhet më mësu edhe vetë tana. Tani unë më bo marak për ty. Po. Edhe unë jam bo marak për dikon, ti për mu, që shto renë shkon kjo. E, më qika jeme. Pe she, aja po rrinë mrena ti veç, veç ti u myte. O me bi. O me bi, moj qysh me nejtën, a qysh pe u bon ftyra. Mos i mojti moment Hasimja, le Hasimën, le me punë të vetë, ta pali kohë. Vëlla Hasimja, vëlla nëna vetë, o me bi këto, si për i nati po bojnë. Ja, me noni, ja, s'bën me thonë, është për kunat. Për kunat, po e, kunat, kunat, po du unë po, po vje ma i nati që po rrinë se me pas punu diçka. Një, noni, ja. Dajtë se, ku me di që kanë të buat. Ku me di S'kam çka me bo. Që të punë, këtu nejtën janë vëlla. Çfarë pune? Allah zjarrin se kanë ka bile. A qona të dhezë dorën? Ti për mu qu, po unë po vje i nati pse ato, a ti me shku një kollë ato më nëzi. Vëllai kurrje. A ti nësën se kam gajle, se kom qyrë për punë kërë. Po pse, më, pse se kum këqyrë dush, mu, mu mush në e me, me thonë pa ka dal pak i nati me posën. A u lodhe? Hajde, a po ulesh? Po Inja je lodh, Vallai a bë. u quve. U qova, u qova, po ju zoja ku jeni? Valla, më Inja të palu do tesha, e ka lodh me Ka si ke punë myt. të shtëpisë. Ka ke mytën, hajt. Jo, me pse më myt. Kaj pe di që jo, vallahi. Ja, ja. Nëna jote ku a, shka u të boa? Allah nanës si tash mos e qunit po shan, se unë ja kry punë të nanës tam, se boll ka heke ngrata. E, a penino i bi. Po, po, ai plak Qysh është më edhe gruja, ajo. gruja plak me net hala fjet, hej. Po Inje, po si mos rënaja që tash ti ka bo do vjet, a pak keni ngalla? Që jena one, qika migjës i bojna krejt bashkë. Po, po, jo, Që kjo pas jo, ka dol jashtë, unë e mrena. jo, po, mos me majtë e mytë që shto të në shë me bo. Jo i mët, po po punojmë, i mët, se pak ka punu në na jam, vëlla. A do të me pas njëri pak gjyna? E, valla, shpia me tia nuk shkon. Nuk, nuk është ashtu. Shka po të me thonë, Inge? Po du Sha, me, paske sot diçka s'ku ke mirë, po më duket. po jo, valla, ja, s'po muj me nolën. Që shtu, po duhet me dalë që tu, me këqyrë, me saba, me thonë pa ka dalë. Një puna, një diçka, tash pranvera duhet krejt këto vene mi, mi fshi e mi dlire. Besa bes me relot, kush me dalë me relotën e me punu? Dalon o Inxhe. Edhe unë veti tash nanës një të pushon se tënë natën u përpjek diçka. Edhe aja ngrohtë të s'është mujt. Se aja kur të aja po del para sabahit para teje. Veç ti, veç ti pas ke nona, e kjo të rifje? Hajde non, hajde se dalim na dyja, na treja jena. Po, po. O Inxhe, nëse unë nuk jam të tonë ti, ti dele në namën e tren, edhe tere. I bëjmë na dyja, ato nejt, im qëto i krym sa ora krejt punë. Po marre më i me nejtë në këtë kohë, në këtë ditë. Sa të më ka mu një tre, të në ditën e të flenë. Po të në mësohet edhe ma vonë, Hajde, edhe kur shkon te e ma së në livrit. Vjen të i bo do vjetë edhe vjen të lodhën edhe ma zibile. Vallahi, qysh e pashë unë nanën, qaja largë se ka, po po marrë me fol më Inxhe fal. Se gjithë ki fol. A, të e din zoti se kush a Inxhe, aja, ku me ditë, e më i hasime. O Inxhe, vallaj o Inxhe, që, unë po baj gore pak, po kam qef me nguc, po vallaj nana s'është muj. O një thash një tren. E shka din ti, a kush je kileviçka, kush je, din mu kilevot shumë. Hajde ti mos puna, unë jam me qikë miqës krejt i bojna. Po shyqyr po që jeni, shyqyr që jeni, hajt, hajt. Hajt se ju mësune me këto kilevitet e tua. E, a po i bi. Qysh din mu kilevit, njëherë mu gjujt me fjale, me fjale, vele, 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 në në ashtu, të na hajt se po të qafi, po. E po nëse që ka miqë se mirë është, edhe tash në ty ta po isha, mos i fal, mos gjuj fjalë. Po, Ma non se s'bën kështu, se në shpi e ki, shpi si je. Po e di mu unë qysh kilevitet kjo, qysh ka, ka gjune, ka bën, po ti a po. Aj nona Allah edhe te pas ke hi me një me fsad, haj me det. Jo, si kum hi me një me, po qashtu është. Ti puno për jashtë, a tu mërdhine, aja të dolën, ja, e bëna që ta, je nëna sot të mujtë, unë i thash, se s'pe dim na sa mujna, sa Aj se. non që ka miqë s'ka bo pak hajgare, po të s'për një marrë tash fjalë ashtu. Po hajgare, hajgare, unë Ai e e pe vetë di. tha, ti rri nona emle, tre plaka jeni, Po, na treja të po, punojmë. po. Jo, po. E tha, tha, kjo unë rri ti rri ka vin kallambaç. Pa trem kërkush, edhe kjo. A jo rrini të në na e kryna, qysh jo. Po më më shtirë se për ta ty bes Jena men se një, bëj. hajtë se, s'kam qa më të dhimtën, edhe ajo të punu. Mos kish punu ajo hiq, thot njëre, pson e pi bëj krejt. A, Kiliviçka kush është aja, kush është, din me dredh dhe me zhdredh. Jo, ti, ti nuk din sherr, ti ti kujto se një me unë që ashtu. Po jo, më që ka eme nuk është ashtu qysh po menon Aj ti. non mos më bë marak të. Jo, jo, unë s'kam shka më bo, unë bash mas mrami s'unë pelsas. Nëse jena më një shpi, tash s'kam shka mi bo, shka dujnë e të punujnë. Se cili për vete ka. Po, më po që që, që aty një bark bukë mundet me mush, po. Hajtë, shka mi bo. Hajde, Oj, no, mirë. a u quva, kishe pushu hiq. Po, po, mirë, mirë, mirë. Ha, a ishe ma mirë sot. Po, po. Ma, shyqyr e nonë se prom, hiq si kon mirë diçka. E, po tash, na plesht, që me të smutë që bi me të smutë. E ju të rritë birit të lashëm, po të qënit kfjellshëm. A maj nonë, po, ju keni pos shumë punë, na tash s'kena qysh keni pos ju. Po, që tash e bi dësa njerë ma letë, po, apet gjine nuk janë të rahatshëm. Po Qa ti, bëre ti? a je ti ma mirë. Po. Se unë me gojlen të ti e kam. Jo, bebi se boll mirë jam. Shka të mëj puna, shka mos më e lënë. Me zarko kur s'më shtim. Jo e nonë, jo po. Dy që shumë erdhi i natë i ingjës. Pse? Se e kolla zjarmin e tash ti bëj të punë, se i ti flenti, ti kry punët e tua, e të minjat. I shnarë ti thonë që kësë vetë, shka mas për neve dyja. Po pse Ti me besan thonë? si kena bo. Po për shka me thonë? Qysh është ingje, i duket se s'po punojnë ana heq. Hajtë se ajo është qafse e keqe vetë. Dhe të na kujton që dhe na jena. Se di, valla, ajo jo që i shkon të bo sen, kur gjo, kre qika i shkon të bo. Po bon, Valla, ja bebi, urtë është me lau që po bon, ingja bon. zi. Se di pse më bon këto fjalë se pa kur gjë hiq. Qysh me flejt, se me flejt, pranvera dhe me dol. Tash më unë më i kom thonë mos e që nonës, tash të natën nuk u kon mirë nona. Po i bi ka një herë njeri s'në quhet, se kena bu do vjetë, ka një herë që mi letë, para krejtve. Që ato puna pet për bojna. Bojna, po. Ka qef që si thash e thonë me me thonë. Qa kimi bonë, se jam shili gojnë, dhe të vërë sa dërë. Po, nuk e di pse Indja me fol me nonë. Sa po moj po punoj, kur zonës ma ka nejtë i sot. Njëherë ja nisa ty bëj me të keq, po, të qysha pet më dhemë se plak, i ka bo do vjete. Mos gabo, mos gabo, leje, qashtu e ka zanat? Ec mos fol. Pse me fol ti, mu bo e keqe, hajt se gjinja të shojnë dhe për njerëz unë nuk punoj, punoj vetëm për Zotin, për shpirtin tem. Mirë e ke, no, eh. qysh s'më kish ti kurrë për ta. Po. Tjetër më ki thonë hajt, që kena Një që shihet, s'kish ka me thonë, mo. Po shka me thonë se, me thonë që kum lonë diçka, thmit vogël, diçka ju, pune, ju. Jo, tha e ki halit keq, tha kur që ishte burri, tha ashtu halit. Po, kena menën me jetu gjithmonë një jetë, mm. ka 100 vjetë. Ka njëherë njeri qohet herët, ka njëherë s'un qohet herët, qështu? Jo, vëlla. Po shka me bojna në të full, shka dhe në të full? Unë s'e kam menën as me shti këtë vesh, as këtë vesh. Ne na hik, ne na del. Jo ti be, po veç u mërzita dy qysh u merdhi natë, se unë kesh najt që atë të këshyre i pon ata punë, veç kërpini të full, të shu, pa, pa i bo sen me sa ba. Pa i marrë me një këta të mingjës, këta tjertë, se na jena me një shpi. Do është e në në të full, se që është e ka full gjithë. Gjithë ka full. Ti mos tani fjallën, me, me ja kthy fjallën, heq. Po i në po, po qa beshe, na u rretëm. U rret, Jo, inshallah, plakt, keni na ku me na vlo shoh. njuve. Jo, s'ki shka më na kqyr të na heqët, inshallah, Allah i qëtë me një vend të hajrit e të mirë. Qaja dëshira jonë me e mira është. Po i në po, po që, edhe që ka mingjës edhe unë, ku jetni ju dyja? Aj me neve si një të që mirë, po na mos më konë një mytni. Jo, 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 bi, do të mjelë shodhën, hajt, do me u konë mos mjelë shodhën, ish mi bon kërsh, ja, ja, bi, ja, do të, Sa i kanë thonë, plaku është si fëmija. Po edhe ingjë të qysh se di. Di qysh me i nalti, me mlef të full, të të se këmë di që e kena bo, ja kena myt në i kanë. Hajt be bi unë të kallëzova, në të thot shka të thot. Ti jam ki mue, në në tone, shka po ta polla. Mos më pasur aty çka kisha bo. E, po, shë që Zoti që më ki. Po, se ka me nëse fole e keqë në me dik, jo, hiq. Fill shka, bili halo, më shkon jeta të naltë. Kur Që shka thonë ata, me fol keq dikush për tyje, mira puna. Po s'fol kërkush, marove, di që pas ke dik me shka ka. Ja që ashtu është. Gjithë e kanë qështu më në. E, po që ashtu të të më konë. Një gjë nervozu ti ja ki kthy me të keshme. Po, Veç ja ke plas ma shumë. Qa me bo? E ndesh me kup dikan që ashtu, ka një herë, vjen edhe tyja i farë mlefi me fol, po do të fill sabër me bo, traksh. Ja një herë ja nisa, po mron me në fjalët e tua i none, e qafa. E për qafa hina Po, shka mrena. thejke, Aha, Qa thej? kleviçka një herë. E di qysh ku leviçka. Ja la thyna si na kleviçke heq. Shka me Hajte nënë se që ashtu është. Jo, Allah, e du ingjën, po ka njerëz s'po të ruhet. Veç të fol. Hajte në kur e kum dëru, ti, ti je me e vogël. Ti dush me dëru ma shumë, me bojt ma shumë, se del dhe të huj, qëshit, qëshit, njeri ki. A që ku ja din hujin? Po do të nita, nita poshtë s'poshtë. Ja, mirë e ki nonë. Gjithë për mirë më ki mësu. E po tash Pa i s'ka nonë që se don evladën e vet. Po, Po ti, kur s'më kishti për dikan keq, a më mësu keq për dikan. Po e nonë që E shte shpiron që evladën e ka vet, aja di që është vetë ashtu. Që shti keq, që din që unë vetë ashtu. Unë e gjithmonë kum pas qef, hiq, mos më konë kur keq me kërkan, po, po trauki ka një hise. Ja, Allah, po. Po, me rëndësi është ti më konë mirë në na. Mirë, Shka di, thojnë mirë, tjerë, shka mirë. folin tjerë, ti me kuftë mani. Sha ta ka shkru Zoti. Se pra më bona kogja marak. Të natën ki rënku, e ki gjymu tash dhe më ndek e. E po dhe koha i bi, koha, koha. Koha do më na myt. Her dill, her. Para 2-3 ditë e ke nxehtë për qef. Tu ka i ki fill me nejt na bërë. Që dy ditë fill, ata në bërë, që s'ka ra. Po i kanë thonë, cungin e fundit ruje për shëngjergjë në nam. Po, Se pranverë po, po, kanjëherë po është koha ftoft. E ndoshta prej ftofti se ki punu shumë me nante. E, po që tash njeri e nin vetin, se në dritë s'kina ditë me rujtë. Ja, edhe bile vëlla, nuk u unë që kur këtë roshi me flejtë në heq. Qashtu s'kum pos marak me flejtë ditën kur. Ta nashin punë të akshomit, punë mas pune, qështu. Po, i non, po, po, Jo me gjo, jo me musafir, na kanë mytë, nuk kanë mytë. Tash kërkush s'na vjen. Heq, as janë të ardhë hallat, as kërkush s'është ardhë me natë. Po këtë i bi se cili janë bo veta vetë, se cili veta vetë, se cili po kanë qenë shpit vetë, i dojtë punëve për para, kujtun që nesër me dik kanë me mjetë keq ashtu, kena me lanë krejt, Vjen ato munu me zapu dynjanë, e kur gjë s'kena me marrë me veti, kur gjë heq. Valla kur gjë. A mor baba që i bleti gjithë këto toka e gjithë këto Ku, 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 male, zabele edhe që sen. Trupi po të plake, zemra s'po të plake. Me zemër ku me ditë ku shkon. Këtë botën. Po ta kish pas bile mixha një djalë, jana një vlla i kishin met qito toka që ke pas. Ty të kam si shtat djem. Tokat e krejt tuat janë. Inshallah Zoti të fol fëmijë e të ban katun. Ani çika jeme, mos ja ke nis qu fshinje që ta bërë drejtoj që të vene se sa hora vjen naj kush tash ti. Ani nona ani, po pak që të vjen ftoft ty, hen mrena. Jo, jo, Mos rri qëtu, sun deri sa ta fshij oborrin. Jo, jo, unë nuk hi mrena, unë qëtu du me të këqyrë ty e, e ato në të rrinë mrena bëjq më ty. Ani nona, ani, qysh të kish qef ti? Aja, te sa hini mrena, vële, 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 qëshit llafi, qëshit seni. Hajt, nona rri të këqyri ty, shyqyr që të kam. Ku, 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 ku. Mezi kom prit me më rritë me, me punu. As mos e këqyr kërkan bile. Se pa punë pasha nëna nuk ka. Po edhe kur të kthehesh vëllai gja me veti s'kena me marrë, shka dojnë në të bojnë. Ja, ja. Oh, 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 po mirë të ka jashtë. Vaj këno. A që tu ka ke, po edhe mirë ja pas ke bo. Po, po që tu dola pas. Po së më theshe edhe mue? Jo, moj, ku më ta prish gjumin ti? Jo, jo. Ja, jem qu, mat jem qu. Ah. Jo, vëlla, që tu kom dalë të këqyrë. Qi ka shka të bo, të fshija? Po, moj, thash Ani të ani, dasht, ani. Po vëllai diçka s'mujsha edhe thash, haj si qëto punë po bon për ditë, shka më qu herët. Dhe po. që i kjo i nëna hajt se edhe unë i kum bo krejt gati. Thash të pushoj bile. Jo, po, Se ka po. një herë njerëz po mundet vëlla. E, po nuk jena të rrit na. Qështu, ka pleqnia të shku. Po boll kena punu e kënot. Po, moj, po. Edhe... Dul qika, thash jo, po dalë edhe unë për... Ani, ani, ani. Të këqyri, se bash së moj këtë venet në në unë kjo me dalë jashtë, ftoftë. Jella era mirë e lulat kanë qere, pa, është një farë ftofti, po mirë, mirë, shyqyr, mirë. E, pranvera, o qështu, mirë aj që së del për jashtë. E, sha me bo? është i lig. Se i gjalli do të me dale, me hece, me punue, jo me nejtën. E, po tani ka një herë s'munësh, do të me nejtë. Ku gjithmonë Zoti s'ta ka dhonë fill me punu. E jo, vëlla. Kush munët, në të quët. Kush mos munët, Zoti e ka bo qashtu për mos me mujtë mu qu. Se i kena bo në dhe vjetë. Edhe kena punu, s'kena s'jena ditë mu nalë heq. Koha u konë qashtu, shka me bo të E po s'kena ditë me rritë vetin, qashtu. Shka me bo, shtek që ka menën, Mi dhonë zërë që shkum i kum dhonë ju, se tash bile për kom tu në mos mu dërzu. E ja, valla ja. Po edhe me nejtë, vëllaj, s'ka kush na mon, a jetë pa vetin, qysh jena metën. Ani, ani, se mirë, mirë jena te në këtë sahat, shumë mirë jena në kom tuna, kujna ujë s'i lypmi, kujna bukë s'i lypmi. Po jo, jo, ujë e bukë shyqyr sa t'i kem qëto qikat, po edhe këto po m'dhimen. Vëllaj që kjo jemja po m'dhimet, se kish dalë me sabah, thuti ti se jo, ka metën. Jo, se e ri është, e bjen e lodhshme, po quhet e shnetshme, edhe jemja, edhe jutja. Tash, dolin dhe tuj, qash punë trona, nuk jena tuj shti, me fshi, kjo e punë e lehta. Për qatë hakun e po them që dalin derë të huj e kanë me hjekën edhe atje mos i vesin. Ha, ja. Nuk është koha se kur na të shkena hjekë. Hiq mos e ki gajle. Se tash, qetër kohë është. S'e di valla, veç unë për veti po më dhimet shumë. Vera tek një, me pas pas edhe një tjetër, bile kisha da dhimtën për gjysë. Po qashtu ti një, unë e një i kënë, qa me bo. Ishalla Zoti na i run, na i bon katon. Ishalla. Si na konë të keqe, kërkujna. Po jo, moj, e ne ka dhonë që to si thojnë sa sa me Dhurata me e mira është, qika. E Vladit, ana. Shka me bo? Aja, shka ta jep Zoti duhet me bo elham pitina. Po, po. Edhe shyqyr që janë me shku. Parzit këtë më thonë nëna po të dhimna që shkoj, a thash valla po më dhim është pak, po jo shumë. Po e kena dhim neve në nëftuna. Po, po apet shyqyr që janë për derë. Ata se kena ditë që ju dhimi nëna. Kena ditë, kena ditë, po shka me bo. Shyqyr që janë për derë të huj, a më met në shpi, a? Jo, jo, shujt, i bisti kfa. Hajtë se cili ka do Zoti, shpit vet, me punu të baba, me punu, dikur e shkon shpit vet, qa jo? Ja qa jo ja i gjonë, po, kishe më knaq pak të nana se, mi se babat nuk i kanë, edhe atë nana mos me zonë vene, mos me pushu, shka me ju bo? Po shka me bo, kuno, që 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 si kena, të smute janë të shnusha, qa jo ma e para pik, është që që si jena shtrat as njona. A, Allahi, aty janë puna e Zotit, qysh na i sjell. Edhe Zoti edhe më qitë shtrat, s'ki shka me bo. Allahi qysh ta ka shkrue. Se di valla, unë për veti, se s'po jam e knaqt me këto qikat ka njëherë, në të nisin, në të punujnë. Shka me boj kënot? Që sha mujtë? Që e bia, o lodhe ti? A je mirë? Mirë, mirë, A po lodhesh? O gjë, se si jem konë kërkon flajt, jem konë sot pak ma shumë. Ani, a pas e pushu po? Jo, më çfarë të lodh me? Shtë në bar, kur jem dalë. Ani, se, edhe që nena me pas shi, del edhe jam jetë një mon, e, sa më të mirë. Ty be, edhe unë ja kësha hek dhe bërlogje, po diçka sot hiç jem to. Jo, më inë që ta më puna në fshi. Jo, jo, del. Shtë poshtë e kom shi krejt, Del edhe çka jame, ani të dyja. Ajt, ajt, le të rrena, jo mrena që të Jo, mrena, s'ka nejt asaja, po kish bo bëllë punë, po bashkë du të me donë me fshin. Po, me bi. Po. Me një, me një direkt nuk mahet shpia. Une, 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 po s'munësh edhe ti Sa të mojë e Jo, jo, ani bashkë të dyjat kanë me dalë. Se na kishin hallki. Njona del, njona mos del. Që tash del edhe aja. Bre inxhe jo se na këtë sani si këshyrëm kor herë ajo herë unë. Po bre bi, po, po, inshallah Zoti ju rahaton të dyja me nej vend mirë. Amen o inxhe. Po. A po ki qefti, po, me me me. Jo, më i non. Pa i çfarë qefi me të lonë ty? Ani, suko na të shkena. A e ka lënë zoti se si sha shku heq me lonë onën ta. Po. Ja, do të me lonë, Shikena lonë, na, dhe jo do të me lonë. Jo, po shënonën, jo. Allë ki mori me punu, edhe pa karakteri me javë këqyrë, që kja. Se dhe bash, roktor, bash, ju, po një punë me bo, mi dhonë një fëmijës bukë, një burrit, një me prit dikan me qerit mirë, që ajo është e inxhe, fjala jote. Po. Se s'është të thonën me punu e mos me ditë mu nalë heq. E kena pas një grua që e të të Aja kur s'dit ki punë me qitë në ren, fill të nejtë kom dhe se si bajki në kom nejtë. Po unë mëre unë po po të të në po vanjuna. S'dit ki me qitë në ren. Po ma mirë se menja kurkush nuk është, pasunia kurgjo nuk është. Ja, kur që e që. Që, ori mirë, Pem të kanë qelë. Po, po, po. Ani Xhani, rriti me nonën edhe pak, e qona në të kqyre e punë të mrena. Ani, në ani, ani. Kqyre edhe të bukë. Edhe na të qumë, të na po, edhe pak ta murë me veti me të mirë. Hajt, nëna, hajt, hajt, hene edhe të në gjeju pak. Ani, nëna. Se keni e të atëherit. Pej se ka dalë punë sabah tek deri që tash, edhe apet i thëshë se fshin edhe që ato që nina. Po e këna thash me qikën teme, nuk i thash fil qikës tonë, se kum di që ka dole, e shkon të bo punë mrena. Mua qika jote, me pas dalë ma heret e me pas po. Po e fshi ato i kënat, po mos e ban ato kjamet, se ketë kanë më bu. Jo, po, po. Krejt bon, me thonë që të na gu dikush ju, mos ishte veti ciklet e mos e nervozo vetin. Ja, la bëllë po vjej nati kur pesho veç një të punu e tjerë të nejtën. Po kush e kënat edhe sot të nejtë, heq pasha zotin. Po, po. Ish lodh, ish njerë, se di qysh. Po, më Tash qysh. pune po dal pak jashtë, tash rrit Po, po ti qysh- mrena. Po qysh nuk njerëzit aty kaftorën të kollën të nejtën. Pse? Ja, ja, erdhe që tash erdh. E, I shkon nalt, i shkon. Po, Tu fshinje, tu dlire. e, Që po, pas ka dol qika këton, apet edhe aja del. Po nuk bane kënat kështu mi bo se në të mdhoja. Jo, jo, unë Se- e posh ato kur arë këtu. Nuk ka mirë që shto mi bo. Kur erë një farë kileviçke, ja, një herë mu gjujt bajage, pse nëna në të rrene, nëna në tase, Po e ka ditë që jam smutën e. Ta na u këthy, ja, ingje, unë jam kështu, unë du, thash, hajt, hajt. Jo mësu me këtë kilevjetën tonë, hajt, hajt, se në mrena bile. Po e kënat hiq mos u nervozo se ketë bon. Mo i kënat, mo. Ma mirë e qëjna mirë se keq. E di që shkena mirë. Ti me një qikë, unë me një qikë. Nuk bane kënat. Zara pi pleshnis nuk po muj me bajt mo. Po mo më i bi se valloj ketë kanë më bo këtë sene. Jo, Shka, edhe se edhe mos e fshi që po desin gjinja ketë. Jo, jo, unë e pe di që gjo me veti s'kena me marrë, pse ose ata të parë ta morën. Po ma mirë për shfol me një fjallë të mirë se të keqe. Po, s- Nuk ban. po të dhem ka evladi me Po po qysh së më dhimet edhe jëtja edhe jemja. Ku me ti ti qysh po me nan fill pashallah se doj pi qikës teme. Po ani, thu, shka du se ti je me e madhe, unë jam e vogël, du të më dëru, shka të bëhet, do të bëhet, edhe na mujna me fshirë që ta. Jo, Sa unë fol nuk me po qëto tham, përlomi. Nuk po tham, po bile ku dalin, e dalin të dyjat. Jo veç kjo me po dyja jo me thënë qik që veç aja gjinohit e pas kanë lënë veç vet. Jo, po e nalt kish Po. fshi. Që na. Zdrypet e poshtë, Na bërë s'po të sheh kërkush. au, ku natë, edhe na bërë del. Kur Po. ti më teket del na bërë të vetin, pa i kry punë të mrashme, që del një në jashtë. Ja, Ja del herët, që do me fshi, kur janë gjinja flejt, po na s'porina flejt. Sot kum nejt, sot u bu zbun. jo, jo, po bashkë me dalën e me thonë pa ka dalë shqyqër qysh, ka njoni me, ka një lanë ata babat e vet, po të morën të rrezikshme. Jo, qëre kja ngrata, fill vet për jashta. Wallahi, po më vjen i nati. Hajtë që unë që tash edhe pak pushoj, që tu ka dhimë qika, unë e kejt e fshi, ka dal dal, ka dal dal, edhe që zbërllogin kam, po s'po mle moj, po, qika, po, qika moj, s'po po. mle. Ti me dalën, ti kë, kë, e ke knosh kur ke dalë ma herët kë e reja. Tash në këtë plesni edhe ma qysh? zina kishin. Po qyshu i kënot atëhere që para sa bojti na qu i kena prish të trup. Po, Që trup e kena prish se i shkon budallaki. Hiq, mos u qu pjargon të njëshëm dil na bën ftohtë. Me Men pas s'kena guxu, pas, me e. pas guxu kishe Sha kanë bo, sha kanë bo, na kanë prish. Po, Kur gjë s'kanë bo. jo, po shatë. Hajde në të qojnë këshion, për këshisje taj, ti kisha që të men të sudit. Jo, jo, po, ku hau konë, që s'ke guxu mërë me, me prit burrin të në shtrat? Që ashtu do e kam, për tara shpëthu ti. E, Burra s'kena, kur gjë ju. Poter ju, apo një abar po bëj poter, kur s'bëj? Qe, tash, shihet sa hura. Vu, vu, vu. Ma i natë të shumë me të po dikush ty, s'me thonë qika të vratë ju nejtë mrena. Tja për hallë po jetën, a? Qe, qe. E jena në shpi tune, e kena qikat e tuna. S'i kena as ria, as artaka, as kurgjo. Po po të në po thush s'po moj valla. Aja në të flenë nëna se gjithë natën s'ka fjejtë. Ja po ti nuk e din çka kom hjek pra. Nuk e din, fillem ka po. Se i Po, ku natë valla, po. vëllahi, inshallah Zoti s'na të lenë shtrat, që atë Allahun pe luti, po edhe më na lon, që atë na shkrun për e një gëzune. Valla, se di. Thash edhe por se zara pi pleshnis nuk po muj me bojt, as po muj me... Po je lodhë pi edhe ti, mërzije se po, pi de, po. gajleve. Je lodhë, qa me bo? Tash Zoti inshallah na nimon për gjithçka. Inshallah, inshallah, krejt ju nimon. Mos i kena qëto qika, ka njerë mire, ka njerë keqe. S'ban me na një hollë këtu për lo. Moro Sa? për një bërë. Sa të na një kërkush, unë i thash qikës teme. I kajta dert me qikën teme, thash po më dhimesh e bi. Aja rri mrena e ti për jashtë, vallahi. E merr një ftofje, e ftofët, smuhet, të në shka me bone. Jo, pëse ftofët se të reja janë, hajti. Edhe unë i bërtit asojna. Po shka nuk hishe mi, mi desh të tesha që shko ke bo qollë. Po hodhe një, hodhe një, hodhe një. Qe, se cilë Po, spillime që ka vetë. Aja mrena u konën, ku Mrena gjasta po ish gjanë. njës. Mrena, mje- mrena ish njës, dy Qysh tika. ja. Ish njës, ish njës, po mrena u kona, kjo E fryma di po që kanë me të shku e nes të burri, kanë me bo fëmijë sene. Po që, të shka me bo? Sa t'jenë në të në një mujnë? S'jenë, s'kim shka me bo tash. Jo, jo, ato s'kan shka me bo, Inshallah do në të me ratu punu. të burrat e vetë qaq. Po për qatë hak mos mi munu që tu unë s'po kam qef me munu qikën. Bile që tu në të pushujnë pak. E po tash, E? shka me bo, unë ti s'po mujna, ka njerë s'po nalë me gjithë dita. Jo, S'kem na, shumë. na mujna që të punë të tona mi bo, po kena gjetë, aja mrena kjo jashtë, aja mrena kjo jashtë, a na rrenë në shpat. Jo, pasha zotin, po më dhimën. Dolin dërtu, mos me ditë një ditë lezet me thonë u knoqa të nënat. Hajtë se qështu të port kanë hjek edhe, edhe na po hjek me këtu, e shka me bo, si janë të hjek baqa shumë, ja. Hajtë, shumë bo, të reja janë. Po dhe po ata merr menja ty qështu. Jo dhe ma merr menja, po qashtu ma merr menja edhe po të thamë. Filli sholla zëtin e raton, shkujnë të burrat e vetë, tërë na dyja, njona një herë, njona një herë, fshina, mos fshish mi vina, pet na fshin, s'kem shë me bo. Jo, Mi jo, loshin burrat e vetë, fëmija vetë. jo, jo, do të mi lonë, do të me ardhe, me nejte, me, me na nimu, po që ato po më dhimen që as kanë qysh janë kohën, as qysh livdohen. Allah ile qa kishin, ja ishu kraq mojta qa ko? Vallaj, qmajt s'besoj që u qu, po mirë ke. Po dhe në që të bërtima tu i një, edhe ndeshta me të veti. Se di, valla. I gjë gjithë ka fol qështu. Është sot të Valla ile se dhe ajo kur ka fol, ka fol me ven është i najer. Me ven, pse anën aja me nuk pas ka drejta ja me fletë me pushu kurrë, veç se pitoj ka ingja, se burre pat ingjen e me ngushat i thot. Pa që Ja e zotin. burë se ka, po do të m'ja ngu pak lofin. Po, po, që që se pak e ka ngu. Valla i s'di. Ishi qu sot, krejt. Veç të bërtit, veç të, veç të menu keq. Jo i mutram, jo. Po ingja e ka gabim, se është plak, mu qu, sëm po quhet pikrim na dyja ma Pa shumë edhe drejt nëna punë. jo të plak është, pse po fol edhe ajo pra? E pse me bajt nënën tone? Pa e, në qofë se ka drejt, duhet me bajt. Jo, Allah s'pe bon, sa të më ka mu, s'ta ka bojt kërë. Se bolle ngrota, veç prej babës sa ka hongë aja ke pi migje, se shka si kam bot ngrotës, tash ta nënën A tone ne me bojt. mutrani se si kena faj na që e ka rej burri vetë. Qa shka me bona? Na mi thonë, hajt veç flej rrinë gjumë se na po t'i krymë. Se dhe unë s'po du me folë, veç po ta bëshë qëto, po ta nxjerrshi llofin, deshte e s'deshte po ta qetshi. Oj motrem, se më të tonë unë, ja fol e mos fol, po fol nënës tonë, qysh i folën temës? Jo, nënës tem Se nëna jote s'ka me fol ashtu. Se nëna e boll e meçme është, s'ka nevojë ne mi fol asaj. Ajo i din krejt senet. Pa që mejt nona jem me mësu one, çka të kam une prej saj, one mësona prej saj, jo one me mësu atë. Valla ishalla nuk i ganë asaj na. Oh, Me marrë një dy orë na për goje, mos me lërë rahat kërkan. Unë me nga asaj knaqna. E lëm onë që se i kam nga asaj. Një po, valla. Një, një nanës tem e di. Kur, aja bolli ka folin gjë, i ka thonë shka mos, kur të ngrohtës, se ja keni brezani, veç ka kisha një bëjnë gjani, një bëjnë gjani. Nana jota? Bile tash mos, oj nën ti, Oh. tash se kur se kisha të E bre, se nana jote është pak e mshaft. Se s'është bash ashtu që jetë e bo. Nana jem ka çka t'ka ta thet në sy, ajo e mshaft është. Të këshyrë me tona të mirat, edhe apet s'ta den. Po, po. Shumë, shumë mirë që shto. Diçka veç më qu atë me nejt nërhije edhe me këshyrë kush ka po bën. Ka nejt nërhije se e ka pas qikën tu punu na për e E bërë. pse unë isha kokna të bo? Vallaj ti Ti jashtë në mrena. Boll t'kom mbroj deri tash jo të punoj të punu, po ty bë Më mos tram. e kon deri në gjumë deri qtash. Me më tram kush i, kush i boni punë ti, a? Kush e kollish për etin? A ke bu naj puna? Ty Të për me ku ke qarru me gjithë nënën tone. S'po më do këtë që janë të fshime Pa i s'kam thonë, që shkon rrota pare dhe mramta. S'ki ka del Jo, aste. ty bënë të shona qëtash të fshi, alla ila e ke fshi. Jo, jo, po naj pare ti bën. Aj, kuku, unë i thëmë e ke fshi këtë të bëna i gare. Unë prinë më, po të pasaj e ke fshi, që si ke fshi Me qona? veç mos më mort e nati i katunit, e kujshive të kisha kallzune ty që shmë naj gore. Aj, Se ti ven mi këshyri mi, mi, mi nal gjokët, mi nal Unë fjalë, të fshi të të fol ma shumë se ditën, nëna jote. unë të fshi të ditën e ves, aj ke fshi, as e ke fshi qona ti fshi. A ki si e motër ti? Po, A aj, sy sytë të e me, po? sytë e me po thënë që s'pas ke bo kur gjo. Pse ti shka ke bo si nëna jote? Tanë ditën, ho, kjo, ho, ho, aja. Shka ke bo ti? Një fleq aty shkon e kop zinos me fshi, pi poshtë të nalt, pi nalt të poshtë si ka ja. E pse s'dole pra te me fshi ma se s'po Ai, po, desha. zotin. Hajtën kuk na mënu. Që mënu edhe ti Po edhe pak. ti, edhe Edhe ti po pak. ba që edhe ti fshi edhe një herë edhe ma mirë bo. Le dhe pak trupin ta se ke met Boll mirë jam zi valla. qysh me thonë. Ta pëshe se nënën sonë e ki gati. O, ishalla e kom gane nënës Dy lidhje me, me, me kry si keni, vish falni. Ishalla e kom gane. Se ma mirë, z- do foje ti ko baba jam se. Ma mirë që të të ori lëpë e kisha në kish me nënën tamë se më. Hajtë ti motër se orën e lëp valo, keni muni me shku kur të Po, më çalon ty këto. Më të rehan tani me nënën e juve, veç mos gjanu. A po, keni qef Po ju. i mos e përmenë, se s'ka shta përmenë, ori lëp valo është. Edhe lëp, E për men ata kisha pos që atë bo. edhe lëp më nuk janë Po, bele s'ki shkoni ka që aty. deltis. Se ki, i ki go nënës sonë, që se i. Unë nënës tami kom ga, që si u pëlqen, ori lëp dhe në bërë e ke. Se unë me nënën lopë duk mi, apo? Jo lop, po masi, masi po ki qef, Po. masi e përmene më nësh me Mos më shku. shtjava i motër, se më në më të mejte, e pak më nësh me mejtë të shtjava atë. Po e motra jam, unë po të thëm ty, masi s'pëlqen të, ai këtu me najt, masi s'të s'baj. Jo, jo, që atë qefini të pos nënë e bi, qysh më na hek neve tash? Po, me marrë tani, na jaran të hujin, aty ka ta gjashti na njallë, me për këtë këtë pasonin një dhon aty na, ju tira gojle s'keni. Veç shmi bo Ai, keq motra dikojna, si Allah, ti si ja- nëna jote. Jaronat ka dolën qëtasht. Po që ashtu është, që ato e ka ingje, Ka qysh me bru, më i motër qysh me këto bru një llafe. dhomë ndër tash këtu në shpi, edhe mi botanat. Kush po t'i kallzon këto Po, llafe? Ka ajtë për se fol, unë tash si ju kallzoj. Mama i motër se s'bëm kështu. Hajde, bje, Allah i le ingje, a e ke eduku naj tru qatë qikën tonë aty? shka. Pse A më, më duket do të shku udhës sone. pse më i shka të bani aja? Shka të boni? Po s'ko ka shkon asaj, a që shka thonë të maqi me të i që shkon rrota parë edhe e fundit ko me shku. Po që më shka bo, çka bo të me e marrë, me do të më orë. Kujnë i nënë more? Të dyja. Pa jam unë ma e madhe është ajo. Po ti me e madhe, A di unë shka sa tha? po që me e madhe kësaj pjellë shë udhë. Shka është një zezë më tha. Li që më tha jetë është po i ka fojet baba em, se ma mirë nahër u kondish më na lonë, e kisha ditë një subë që e kam temen. E ju me ju vetëm thonë shka mos me sa pa me ingje me ty. Jo tha ori lope është halo shkoni. Tha shta lopë po duk nënë ty me nënën, ho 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 ho. U qëra veshka aty. Ma se s'janë gjitha për flu. Moni më se E me more, myq më na atë. një dikush. Po Të këqyre, dyjat. S'keni tjetër gole ju tash Jo, jo, po të Kush? O, të të A, një se ty, ti- o ingje, të të një ty e, Po, se po. kur s'ke dit me afru nga të veti, e me mësu që shto, që shumë Qysh? fola na jam mu. Qysh A më u ju? laft? Nuk u lodhë më i Po, bi, po, po po, shka po, keni bo me mrena? Kur do A jeni më i mirë jo, qysh me mju kesh halki? Laf më i bënëm, qa keni bo, qa keni bo. Ne s'na kish me tjetër se ne na, na lopesh, me vish me shku edhe në oher. Çfarë edukate, për sot tham ty edhe më mshu, unë e uli kryt prej teje. E nuk tham lop as kur gjë që ka jote nënës Edhe kjo tem. nuk i, nuk i ka thonë kësona, Jo, po ty të jo, ka jo, thonë. nënës tem edhe mu dy jam. Ty të ka thonë, ti Po. pasaj A ku ka mirë edhe mu më më thonë që është ma e vogël Aj se nana unë? Lajle, mos falë se jam të dëru që të, kryt ma, ma plasë. Hajde, Ma po, mirë, para që të dalë gati. që të. Që po Hajde, dalë mos që shkoj të. Ti që kona, Su ku këna të Zoti. dëru, Se- o zoti. Moni më se more, për shka për një trabër? Ku, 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 ku. Moni bi, mirë mos me bo Oj, no. qështo. Unë e kom fshi Diçka. krejt, pa përke, a ke fshi ja? Kështë Qyre? qaq, ke shumë po Që të ditë, bashkë keni me do në bërë, bashkë keni me i mrena. Valla unë me të nuk dalë. Ja, Shka ki si me me dorë, do? tuk që për fure ki me dorë. Unë dalë vetë, kur ti bëj punë Po të mia, këqyre i më bëj vetë. Jo vetë, a vetë në si na doni. Kjo, kjo vetë i ki pri për pora, i ke Oj, thonë. no, ajde pote. Go. Ti më fol, na fol dy javë, ke emrën që kene vet. Qa ashtu është? A di mu koni herë nona dhe ti për mu? Po po be bi për njaj do, se si këto se ty. Po kjo, po mbrën mu, po më thot gjithçka. Jo, ja, se dhe ketë në brun. Po jo, më jo, ti vetë i pas ke thonë, ma mirë kisha ne Qa ashtu vallaj nana është, që? Po, Bash tani Sa ke ashtu shku ka ti thonë. për të me Pse kemi thonë që ko është ori? Nuk ban bre bi, mo, nuk ban bre bi. O nuk inxhe, ban. po që aty është ore, Ku, ku, që aty është, Mm. më, që dëni A më pse vjen te mia? E po ti i ke thonë, ma mirë në Jo, po në Ti ty vetë s'tham, ke se thonë. kër kjo që shpita tash në nëstam. Ha? Ai Ajde, po fare të kote që i ke dhënë qikës. Kop me neve janë. Po po, që Ka vjen po të kjo gjosh. Dash, dash të të Isha kapën, po. pasni, isha pasni se Bane një men ditë që nejtë e rotë, një ditë të mos bune. Hajtë se edhe ty të ka një zonë të e përmena nën tem. Kur na se kom provar. përmenën në Po, tonë. valla, me Se ti e vogël Bane inxhe se men, jeni more, jeni që rrit ko më një zot, a jeni më një të djep, bërë që më një shna keni kërit, ju gjujtë, këna loj, ju këna shpërloj. Subhanallah, o zot mos na provoj. Moni, moj se më na kesh hallë këtë dyja thyn, Pa që që non se të me njëjnë, kanë e qi- njëjnë edhe këto edhe ato krejt. Po. shuj që ka jam e shuni më Po soni kësi njohim, fjonë. se na kena dalë me, me, Keni lënë në keq. valle kena shkru qyshina. Kush ka pas një bo, shka pas një maru, më na kesh hallë. Ku, ku, Lene, Jo, ka më dal që ka dalën e jeme. dal me grebuj, me grebuj e ngrej edhe, ju keni me shku nesa te buratiu. Jo, jo, po kjo As pi tes moj met, as pi kësajna. Nga, unë e kur ka orë të poshtë të ngu, të ngu një herë, më gjujtë, më gjujtë, na tu, tu më marrë me të mirë. Tu Aj, na, hajde se kilivite, ishin hajde se sukta, unë e qështu. pen pen, Po jo, ti shka fal që për nënën Po, tem. kjo më i musum ka thonë kur gjo, që tash pe penisha pas ka thonë. Mos u merr me të. Jo, më që ka jeme, shyqyr që të kam ty, e hajtë këto shka dujnë të bojnë. Oj, bi, shka s'pas. Inshallah qysh e kanë zemrën ja vjep zoti. Po si, jo si no. Inshallah, i no. Shka? Qa ashtu? Ja, dha, konat nuk ka mirë që shto shka ka këtë të bo. Jo, kë Nuk ka mirë mi dhonë kry as tonës as temës. Nota është e mshef, kur E. të janë s'besoj se. Po, Kështu që ka jam se s'ban, që a jep këtë vetën. Ani bre, ani, ani. Ani se të ka zoti- thonë ty që atje, që atje të ka thonë sa për me... Që shka, ma si për në thotë kjo që shkon ju dyja, pra. Jo, Ma se ku ka dhe për nënën teme, më nështë me marrë që kënë tonë edhe me ti, ti ke thonë ma mirë kisha nejtë të luftë se e kisha ditë një supë. se Edhe unë s'kam ta thonë. shkoni ma si ku ka më mirë. Edhe kesh, ke ha ha ha, kështë lopë në dyja. Jo i bi, po fjale e ka ro qashtu. Se për e me, na kanë lonë që tu bashk, edhe bashk po jesmi, po valloj që shtu nuk o mirë më bo, tu shku të Ta burratu na me shka bo tha qështu. kjo, kur i thonë. Tani më tha, po se po dën një shtëpinë rahat ju se keni me marrë jarana. Thash qysh nona jam plak me marrë jarana. O je pa ftyrë, unë e po ta Marë për nuk burë i vjen tonë. e nonë. Ku për Marë Ti e nuk pa i vjen. ftyrë je. Ku, ku për neve. Ej, Se që ato e keni jo, ti e ki veç ish më na nonën që gati kishtë 80 vjet të kam, mi No, thonë këto nuk i llofe. ka thonë, Po, e e di, që po se- Pa i si nonës si mua, e Se se njëjtë. Po, po, hec, si nona hec, vet. as ashtu, as ashtu s'ka vi me thonë, as njëm, as tjetra. Se Po mos- kjo ka thonë, Çka ka bën nëna vet Vallai, që dush mu me ke eduku pikë, ma si mirë që nëna kanë vet, si tonë. nëna vet, çka ka bën? E din ti, çka po fole, çka po bë maskara për nënën tënde. Ku, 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 ja Jo, që, Ti e din. që shto, që to fjalë që janë të mira, si nëna vet, po nejse ani, me që të ftyrë ju posha. E pa vëzhvetin atë çikën tonë. Se si një mësum ja Shuni pësuj. bi, Oj se no, po një këshia. se jam mësu këtu, janë mësu më na shkel gjithoj nëna jam. Çka je të fol? Pse njerëz del më mbrujt që mbrojt Oj, që kene vet? kunat, Po mos shka fal më më me, me të shkelën, shka të posh mirë unë e ty? Lejna, Me të hiq shkel mos me e thonë që merr me të. O, Gjithë veç ky s'muan. njeri, gjithë këtë me mire. O, veç si të mujtë, se me mujtë sytë në nxirr, edhe mua dhe nënës, po veç si të mujtë. Janë me Që kjo? nëfsha ashtu ma Veç bukur si të mund mujtë, për veti. Se Ma s'njënë mirë e ty. folje. Ja, O, unë e hajtë pse se- po Mani më jam mani rrejt. se s'ban këto fjalë se më na një dikush marrë. Po shka për një abar. E ka bo nomë, që e fshisën e ka gjyt atje, me këshyrja për logën kësojna që e ka fshija, dhe e ka kënaqë kjo. E ka vetë me kallzu të vetë dikujt. i bi me mo një grebuje me mbledh ka dal dal. Po thash një herë Sa dal kish ka bo marrë. kjo laf, e kish fshin deri që tash. Po po që, Po dhe kjo edhe ti. Unë e kom shi, po kjo se ka fshi. Mhm. I ke shi edhe një herë për zdyt, mos Lum se pas nana ta bone shujti. mirë. Jeni vetë, qëre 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 fshisën Shuj, për shka kilon. dojnë të Grebujen, bërlogin, që e ke mu tërë sa fol? Apo që është me bo bukën mrena? Dhe mos tani zonin. Çu. Më nërë. Po edhe ti që ka jeme qu, fshinja ta bërë se e bënët, kja met e bënët. Hajti non hajt se e fshin edhe për zdytën edhe një herë, mos se si pas ka Zoti e pëlqy, bekoft. e fshi prapë. Se s'u kanë dashtë e këtu me orë, po shka me bo ju, pas ka qu zoti tish. Mori kanë shku mirë se di shka pas kanë. Po jo, boll mirë kanë shku, po edhe boll i noti marrë, si nëna jote, si nëna jote. Edhe Ty kjo çika për istikfa, istikfa, Allah shka pas kanë. Ja, Hi ke men e keqe. i ke go nënës jote, i ke go nënës jote, po shka Ai ku kur të hinë ma me fëllok në aftën e ma. Priti. Ja, Ja, Po keni- vëllai, ja, ja, s'guxon fill, hajtë se është në gojën. jo, që e Alo. lafë së konë, po keni qef, po keni qef me, me, me ulshu edhe me, me pru jaranat. He, budal, kuku, pleqni. Zot.